Me që jemi në fundur, si... unë do shpresoja... Qfar shpreson, pra, si e parashikon këtë histori? Dhe qënë se qeveria i bojkoton këto emisione, dhe asë një herë nuk ka transparentë, për sa i përket mardhënjeve, për mardhënjeve juridike që lidhjem drejt për drejt me monumentet... Në fakt, asë një reagim nuk ka, përveç emisioneve, ndo një reagim nuk kemi parë. Ta shfrytëzoja, që ai sensibilitet që u bë për Bjosën, të bëhet për parkun dhe për zonën e Kepit Rodonit, që të shpallet zonë mbrojtur, të shpallet në nivel strategjik, dhe për një ambat të pasaktë, është një nga vendet e fundit. E fundit, po. Pik strategjike që ka mbetur. E fundit s'ka Ksamili. E paprekur, po them. Por që është në kufi, domethënë, atje domethënë janë vërsulur, kanë arritur deri në kufit e kishit. Sepse gjithë fshati Shetaj dhe pjesët e tjera janë shkatruar dhe betonizuar. Të paktën nga dishulli, pra ajo pjesë që nga kisha deri tek Fortesa dhe Kalaja e Gjergj Kastriot Skënderbeut, absolutisht do doja që qeveria të ketë një mbledhje të jashtëzakonshme dhe ta shpalli një zonë të mbrojtur dhe një park kombëtar. Është më mirë mos investohet fare, po të mos pretet, se sa të lidhen këto kontrata, nën kontrata, shoqata, ku dion kompani që tentojnë të investojnë, ajo duhet të mbetet kishës. Kalaja duhet mbetet kala dhe parku të mos preket. E kuptoj, Auron. Investohet vetëm për ta mbrojtur. Dakor.